me që rrinë, atëherë të paktën të kemi mundësinë që të krijojmë një varr monumental në atë zonë, apo brenda Bankës së Shqipërisë, vende që janë jashtëzakonisht të ruajtura, apo në oborin e Gardës së Republikës, që janë vende të ruajtura, për të vazhduar pastaj me kthimin e eshtrave dhe të mbretit Gent që gjenden në Gubbio të Italisë dhe të figurat të tjera të jashtëzakonshme që ne kemi. Pse jo? Dhe të Fanolit e të tjera figurave të abdetare. Ndaj do ishte ullës, por kjo me sa shumë me qeveritarë që kanë zgjatur deri më sot në këto 100 e ca vite shtet, nuk kanë ndodhur. Por uroj që abdetarët, siç thash më parë, që do kenë mundësi një ditë të përfshihen në strukturat shtetërore, të ngrejnë zërin dhe të bëjnë të mundur rikthimin e identitetit të fortë shqiptar, pasi kjo do të ndikojë në rikthimin e shqiptarëve në vendin e origjinës, pasi një gjë e tillë do jetë një thirrje e fortë për to dhe do kthehen në vendin e origjinës për të ripopulluar tokën tonë, pasi është amaneti i parëve, duke braktisur tokën tonë, ne braktisim çdo gjë që është e jona, braktisim varret e të parëve dhe të kujtojmë që mbesim si humburin mes të shkërtirës, kudo që jemi, sa do mirë të jemi ekonomikisht, po nuk patëm lidhjen me tokën e origjinës, ne mesin njerëz të dëshpëruar. Dhe kjo situatë që është sot, që shumë herë stimulohet ikja e shqiptarëve, duhet të marrë fund, pasi shqiptarët kanë hyrë fatkeqësisht nga gjithë kjo situatë që është krijuar në një stres të madh. Ato rrezikojnë të binë në depresion, pasi është i qëllimshëm për të nxitur pastaj që të largohen në një kërkim të një jete më të mirë, por jam i bindur që shumë shpejt Shqipëria do bëhet përsëri e banueshme për shqiptarët, do kthehen edhe një herë abdetarët, do kthehen edhe një herë patriotët, do kthehen edhe një herë shqiptarët tanë në vendin më të bukur që na ka dhënë Zoti dhe në emrin më të bukur që na ka dhënë Perëndia, që është emri shqiptar. Profesor, dhe një pyetje të fundit, ka bërë shumë bujë një film i Christopher Nolan, Odise, ne kemi folur këtu, madje kemi qenë bashkë në podcast që ju thatë që ka shumë të dhëna që Troja mund të jetë realizuar në Ilirinë, në Shqipërinë e dikurshme. Gjithë rrugtimi që bëri Odisea, a ka lidhje me Shqipërinë? Atëherë, Nolan është një njeri shumë i zgjuar, është një njohës jashtëzakonisht i mirë i historisë. Ai ka lënë shumë gjëra brenda këtij filmi që janë parë jo nga të gjithë, por ka dhënë sa mesazhe që janë shumë interesante. Pasi kanë parë të gjithë, por jo të gjithë e kanë kapur që ka disa momente që që grekët mi gjitha kërkojnë që t'i fshehin dhe kërkojnë që t'i eliminojnë edhe nga debati publik. Dhe një ndër ato është në film kemi vetëm një moment që flitet greqisht dhe flitet greqisht ja e sotme. Jo pra helenishte, po greqisht e sotme, pasi ai është ta përsëris prapë është një burr inteligjent, por dhe një njeri që një mirë historinë. Dhe ai din shumë mirë që as Odisea, as personazhet e Iliadës nuk kanë fare të bëjnë me grekët, jo, por as me Helenën. Pasi të kujtojmë shumë mirë që këtu bëhet fjalë për një luftë që supozohet të ketë ndodhur apo një aventurë e Odiseës që ka ndodhur sipas gjasave në shekullin 13-12 para Krishtit. Pra Homeri për ato data na flet për kohën e fundit të periudhës së bronzit. Pra, në qoftë se ne kemi historinë që tregohet dhe nga Nolan dhe nga Homeri për një histori apo një tregim të shekullit të 13-12 para Krishtit, ne dim nga historia që të parët Helen në Gatishëllin Ilirik kanë ardhur në shekullin e 8-7 para Krishtit. Pra, domethënë në një distancë, në një harkor rreth 4-5 shekuj mas herojve homerik, pra që bën përjashtimin e direkt e me një hershëm të lidhjes mes helenëve as më tepër të grekëve të sotëm me personazhet homerik. Pra ka një ndek prej 4-5 shekujve. Ato ishin herojt pellazgjik. Dhe ne jemi trashëgimtar tashmë është e vërtetuar katërcitërisht, vetëm kush nuk do ta pranojë se kemi fakte të pakundërshtueshme që ne jemi të vetmit pasardhës direkt të pellazëve, pasi janë ilirët, maqedonët dhe pirotët trashëgimtar të vetëm të tyre, dhe ne si pasardhës të maqedonëve, të lashtë të pirotëve dhe të ilirëve, dardanëve sigurisht, pra ne jemi pasardhësit të tyre dhe flasim gjuhën që flisnin herojt homerik. Pasi e dim që dhe emrat e gjithë miteve janë të kuptueshme me shqipen dhe jo anasjelltës me atë greke të sotme apo me helenishte. Ndaj Nolan, duke ditur një gjë të tillë,
ai na jep një lajm shumë interesant kur në një ishull kthehen ushtarët e Odiseës dhe shohin një fshatar i cili ju përgjigjet në gjuhë greke të sotme. Pra imagjinojmë. Dhe ato ushtarët e shohin, e dëgjojnë dhe kthehen nga Odiseja dhe i thonë që nuk e kuptuan. Pra ky është një lajm që duhet do të jetë kryetitull në gazetat tona, por shumë e censurojnë sepse ajo është porosia nga shtetëfshi i Jugut që duhet fshehur gjë të tillë, sepse është një lajm motiv, është një detaj historik që të bën të reflektosh dhe Nolan këtë e tregon më së miri. Pastaj kemi dhe e futjen elementeve të tjerë të qëllimshëm nga ana tij për të treguar një vijshmëri e përsëris pra pellazhike. Fut atë fyllin që është instrumenti karakteristik pellazgo iliro shqiptar, fut izopolifonin e jugut të Shqipërisë që është puro e Pirote, pellazgo e Pirote, pra fut sa element që janë shumë të rëndësishëm. Nuk ka rëndësi se është bërë regjistrimi në ishujt grek apo diku tjetër. Rëndësi ka ato detaje që ne duhet t'i mbledhim dhe të bëjmë një oqean me to. Pasi janë lajme që duhet ta përsëris të mbushin gazetat në rreshtat e parë. Por fatkeqësisht urdhëri është nga fshita Njugor që gjë të tillë të futet në rër dhe kështu bëjmë të gjithë pastaj. Po këto janë detaje shumë të rëndësishme. Dhe rastin e parë kur e kanë bërë italianët, kujtojmë që në vitet 60 Rai e bëri një kolosal për kohën që ishte ajo e kohës së Bekim-Femiu dhe dy artistat kryesorë jo rastisht dhe regjizor italian i mori që ishin me origjinë shqiptare, qoftë Bekim-Femiu që ishte një shqiptar i Kosovës, qoftë Penelopa që ishte një tjetër shqiptare e Greqisë, një Arvanitas, një shqiptare e Greqisë, që i vuri për të bërë rolin kryesor qëllimisht për të lënë për të kuptuar që ajo është origjina, ajo është tendenca. Pasi të rikthehemi edhe një herë në çështja e grekëve, ne e dimë që deri në vitin 1821 më vonë, pastaj para asaj date nuk kishte asnjë hartë, Gjokundi nuk e gjem, që të flitet për një sipërfaqe, një territor që është shtuar në Greqi apo për një popull grek. Ajo u bë pastaj me bazën e autoktonëve që janë të vetmit autokton që janë sot në Greqi janë shqiptarët, që janë arvanitasit, që flasin gjuhën tonë antike, dhe janë pastaj të ardhur romejt, që ishin ato që flisnin një farë dialekti të asaj që sot e kanë kthyer në greqishten e sotme, dhe erdhën pastaj armen, erdhën nga gjithë Azia Vogël, nga gjitha vendet tjera kaukazike e tjerë, dhe u kriju ai shtet që krijohet sot që është shteti grek. Por këto e din, historianët e din, Nolan është konsultuar pastaj me një përkthyese të Homerit që ka përkthyer nga origjinali, jo nga vepra të ribëra, pra, nuk ka qenë një kolazh, por ka qenë nga origjinali i Homerit, dhe ka dalë konkluzion që heroi i tij nuk është kurse si grek, por nuk është as helen, ai është pellazhik.